Shkur do të tregojmë se çfarë pozitë të lartë ka i njeriu i cili i respekton prindet e tij. Tregohet në një hadith profetit Ali sallallahu alaihi wasallam se çfarë vlere ka i personi i cili respektoi prindin e tij. Thotë ata tre persona, të cilët ndodheshin në shpellë, kur shpella pa dashje, pra kur në shpellë ra një shkëmb nga lart dhe mbylli deri në shpellës. Ata thanë nuk na nxjerr prej kësaj shpelle, vetëm nëse i lutemi Zotit me një vepër të sinqertë që ne kemi bërë dhe Zotit na nxjerrë prej kësaj. Dhe njëri prej tyre bëri këtë lutje. Pa o Zot, kam pasur dy prindër. I respektoja shumë. Dhe gjithmonë darkët ku shkoja në shtëpi, nuk i japja fëmijëve ushqim, i japja prindërve, pastaj filloja me fëmijët e mi. Por një natë u vonova dhe momenti që vajta në shtëpi, kur vajta ke dhoma e prindërve, ata i kishte zënë gjumi. Dhe fëmijët qanin në dhomën tjetër se doshin ushqim. Unë nuk e bëra këtë veprim, shkoja t'ia jap fëmijëve të mi, po qëndrova aty në dhomë derisa ata u zgjuan, deri të nesër mëngjes. Dhe pasi u zgjuan u adhash ushqimin dhe më pas vajta tek fëmijët e mi u adhash fëmijëve. O Zot, nëse kjo vepër ka qenë për hatër tat, largoje këtë shkamb që ne të dalim. Dhe ashtu thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, u hap shkamin dhe ai doli. Pra, respekti që bën fëmia ndaj prindit, Zoti xhele xhelalu do ta nxjerrë atë nga sikletet, nga belat dhe nga fatkeqësitë që mund të ketë gjatë jetës së tij. Allahu xhele xhelalu për hatër kësaj vepre do ta ndihmoj këtë njeri. Gjithashtu vëllezër, nga vlera dhe mirësia që ka respektimi ndaj prindërve është se Zoti xhele xhelalu ati që respekton prindërve do t'i japi jetë gjatësi, gjithashtu do t'i shtojë pasurinë dhe do ta ruaj nga vdekja e shëmtuar. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, kush dëshiron që Zoti xhele xhelaluhu t'ia zgjasë jetën, t'ia shtojë pasurinë dhe ta ruaj nga vdekja e keqe, atëherë thot le ta ketë frikë Zotin dhe të respektojë thot farefisin e tij, ose të mbaj lidhje të farefisnore. Dhe thonë dietarët, lidhja farefisnore e para që fillon është me prindit e tij. Gjithashtu ai person i cili e respekton prindit është prej njerëzve që Zoti ja pranon lutjen. Unë do ta mbyll me këtë ngjarje. Ka qenë një njeri në kohën e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, po spati mundësi që ta takonte të dërguarin Allah dhe pranë qoftë tabin, jo sahab. Dhe tha profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, i thot Umerit, Umri ju e dini është njeriu mas Ebu Bekrit më i miri i umetit. Është Umri radhiyallahu anhu. Tha Umër, do të vinë kohën të ndë, një njëri e ka emin Uwejs, i pranohet lutja ti personit. Edhe i tregoj disa, pse i pranohet lutja, sepse i ka patur dy prinder dhe i ka respektuar në fund, i ka respektuar aqë shumë, dhe sa ta ndru njetë. Dhe ishte shkaku që a i nuk vajti do të ki dërgumi Allahut, sepse i shërben të prinderve se ishin smurë, dhe kur vdiqen prindet e ti, atëri u vajti të Medine. Dhe kur shkojnë në Medinë, tregohet që i java, po 3 ditë para se të shkonte në Medinë, ndroi jetë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam. Thot o Umër, në kohën tatë do dali personi i tillë. I pranohet lutja. Nëse takon, thuaj atit lutet për ty. Kush ishte Umri? Umri mas Ebu Bekrit është nga evliat më të mëdhenj të këtij umetit. Është nga njerëzit më të mirë të këtij umetit pas Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Dhe kur ishte halifja e muslimanëve, pra kryetari i besimtarëve, në kohën e tij, një vit para se ndronte jetë, Umri pyeste ore Haxhit e Jemenit, sepse ishte nga Jemeni me origjinë, kështu e lajmëroi profeti. Kanë mjezin e ju një njeri me këtë emër? I thanë po. Po kush është? Tha ai rri veç. Dhe ikën e takon, dhe kur e takon thotë, "A ti je filani?" Thot po. "A ti ke pas dy prindër?" Po. I tregon ato shenjat. Thot po. Tha kam dëgjuar profetin Ali sallallahu alaihi wasallam që thot për ty këtë fjalë. Prandaj lutë Zotin për mua. Ai thot, "O kryetari besimtarëve, e lut Zotin xhele xhelalu që ty nimoj, pra i bën lutje Umrit radhiyallahu anhu. Dhe pas kësaj dite, ai person nuk dihet se ku ka vajtur. Por e rëndësishme është që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam neve na tregon që respekti që bën njeriu tek ndaj prindërve është i pranohet edhe lutja e tij. E lutim Allahun e lartë madhëror edhe një herë që ta bëj për atyre besimtarëve të cilët i respektojnë prindit e tyre dhe lutim Zotin xhele xhelalu që kur prindit tan të largohen për kësaj bote të jenë kënaqur me ne.